Me sa duket, Kosovarit kanë braktisur Shqiprin, të pak të në kështu është deklaruar nga Institutit Statistikave të Kosovës, e cilët kanë deklaruar se rreth 2 milion kanë vizituar Selanikun e Greqisë. Në fakt, ne kemi folur edhe më përpara se i përket se cili do t'jetë destinacioni radhës për qytetarët e Kosovës pas liberalizimit të vizave, duke qenë se për para liberalizimit të vizave duhet thënë se teritori Shqipërisë dhe Bregdeti ka qenë nga më të kërkuar, tash më duket se preferencat e tyre kanë ndryshuar, të pak të në shifrat cilat vinë nga Instituti Statistikave, kanë treguar një numër të lartë drejt shtetit fqinjë. Si pas asaj që dje deri më tani, thuhet se në postimin që kanë bërë në Twitter, theksohet se krahasuar një vit më përpara, Selaniku ka shënuar një rritje prej 20% të turizmit, ku këtë rritje në fakt kanë kontribuar vetë kosovarët, të cilët kanë shkuar dhe kanë zgjedhur si destinacion për të kaluar pushimet. Interesante, numri është goxha i lartë në fakt. Kur mendon 2 milion vizitor, është goxha i lartë në kaq pak muaj, sepse duhet ta themi që ka qenë janari 2024-s dhe koha kur ka filluar zbatimi i liberalizimit të vizës për pashaportën e Kosovës. Po dhe në raport me popullsinë, Florin. Kjo duhet thënë edhe nga ana tjetër që ka ndikuar edhe në vlerën e turistëve në Shqipëri, për fluturimet nga Shqipëria, sepse ne harrojmë nga ana tjetër që një pjesë e madhe e fluturimeve tashmë që janë low cost nga Shqipëria dhe përhapen në të gjitha vendet e Europës, vjen edhe si pasojë e qytetarëve të Kosovës, të cilët vinë në Tiranë, kalojnë ndoshta edhe një ditë këtu dhe më pas nisen prej drejt vendit ku duan që të vizitojnë. Megjithatë, duam ta diskutojmë me të ftuarit tan, Mond Guri, gazetari në Greqi, miku i programit tonë është. Mirëmëngjes, mirë se vjen Edmond. Mirëmëngjes. Ndërkohë kemi dhe Agim Shahinin, kryetari i Aleancës Kosovare të Bizneseve. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Shahini. E nisim pak bisedën ndoshta me Gurin në Greqi. Ka bërë, ka tërhequr vëmendje kjo statistike e Kosovës në mediat atje, apo është kalon kështu, ka kaluar pa shumë zhurmë? Në Greqi vëmendje marrin gjithmonë lajmet që kanë bënë me negativitetin e shqiptarëve dhe jo me pozitivitetin. Okej. Nëse ta marrin në këndvështrim, ardhja e kosovarëve në Shqipëri, preferenca e tyre, zgjedhja si destinacion turistik Greqia, është një lajmë shumë mirë, ka qenë destinacion për Kosovarë, pra për vizitantë, por ka qenë të ardhur si shtetas të pashim në Europian të këtojnë një vitesh, në rekorda në shumë janë direkt nga Kosova. I vetëmi, në më të themi kështu, burim lami për këtë referencë, ka qenë në muajnë mars, nga një sajtë të grekë, i cili merët vetëm e turizmë, që është Turismo Today, pra GR, i cili ka bërë një reportaj në muajnë mars për ardhe dyre, ma dje, ajo që ka të rekrëmëm, dhe është fakti që si pas statistikave dhe si pas atënave që janë marrë nga unioni i hoteleve dhe agjensive të turizmit të Greqisë e Veriut, mesatarisht është 1,5 milion euro shpenzojnë e sërës nga Kosova gjdo shfund javë që ata vizitojnë Greqinë e Veriut. 1,5 më duket? 1,5 milion euro gjdo fund javë. Wow, me 1.5 milion euro, është një vlerë goxha e lartë. Po dhe në fakt rritja me 20%, vetëm prej Kosovarëve. Përse kjo interes ka që madhë për Selanikun, apo në përgjësi flasim për një sërë vëndesh nga Kosova? Si e me ndoni ju? Duke që jam angazhuar prej kohësh në komunitetet, kam pasë raportet të sërpire dhe vërshetke me vëndesh të nga Kosova, pra e kemi pritë dhe kemi zunë. Gjithë mo Kosovarët kanë pasur si një dobulez, a themi, Greqin, kryesi Greqin e Veriut. Dhe nuk është qudi, kur unë e kam thënë vite më para paherët që Shqiptarët do jenë fuqia nëmër një në Greqi, më shikoni me një sy tjetër. Vetë shteti Grek para 3 vjetës, njoftoj që shtetet Shqiptarë nga Shqipëria dhe nga vëndët të Balkanit, kryesi dhe nga Kosova, zinë një vënd në pasë të turistët e Greqisë e Veriut që bënë një zero vjetore që arritë e 190 me 210 milion euro në vitë, duke kaluar turistët nga Gjermania të cilët zinë një vënd në parë. Shtetës nga Kosova, zakonisht, kanë dobules për Greqinë e Veriut, duke fëtur nga Selaniku, për vetë faktin që në të kaluar pra historikisht ka patur shumë bashkëkombas të tyre cilët kanë preferuar Selaniku, duke fëtur nga sa Pishtina dhe shumë figurat të tjera të shuar kjo është Parga dhe Greqia, Janina e Tirmërat, cilë ata dëshirojnë të afizitojnë dhe i frekuantojnë këtë. Tani dëpules, me këtë që the me dëpulesën, ne i bërë pak skeptik gjithë duke menduar pëse duan Veriun e Greqis. Bini dakord, Shahini, me këtë konstatim që bërë i Guri? A ka një loj dëpulese? Në fakt, kosovaret dikure kanë pasur
Po flas në ish Jugoslavinë, kanë pasur destinacion Greqinë dhe Greqia ka qenë nga vrant më të preferuara. Por pas blokimit dhe vendjes së rezimit të vizave, Kosovarët e tëre kanë pasur destinacion vendet tjera të ish Jugoslavinës. Ne si Aliancë Kosovare e Bizdesit në vitin e kaluar në një konferencë me gjithë hotelerit dhe bujtinat, restoranet shqiptare në Tiranë, kemi palajmuar se oferta shqiptare duhet të jetë tash më konkurruese për Kosovaret, sepse Greqia është një nga vend që do të merë shumë Kosovare. Pra kishit bërë një loj parashikimit të tilë që pas liberalizimit të vizave? Po, ne kemi para lajmuar komunitetin e biznesit dhe institucionet shtetënore të Shqipërisë në vitin e kaluar që liberalizimi vizave do tjetë një përparësi e madhe kosovare, por një sfidë për turizmin shqiptar. Dhe ne në muajnë, po ashtu në muajnë mars, ne kemi dhënë një hulumtim ku kemi thënë se rreth 2.5 milion euro kosovare për i shpenzojnë gjithë dhe vikend. Dhe tash kur ashtu arë në një situatë kur koha vetëm është e mirë dhe qytetarët janë realisht gjithë dhe vikend është rritë fluksi, tash është rritë fluksi edhe i vizitorve dhe i turistve, ku si pas statistikave të publikura i më herët, rreth 2 milion Kosovar kanë shku, kjo i bjen që përkuaj se gjdo qytetar i Kosovës ka qenë ma shumë se një herë. Pikërisht, këtu dorim të ndaleshim pak, po shikni pak dhe dhëna se i përket popullësisë Kosovës, ishte rreth 1.9 milion banorë. E gjithë popullësia e Kosovës. Ndërkohë, 2 milion kanë shkuar vetëm në Selanik, nuk po flasim për gjithë Greqinë. Nuk ju duken pak të fryra si shifra? Ose pak të pamundura? Jo, të të mundura, bile tash statistikat e Kosovës, registrimit jashtë nuk mund të jetë rrëth 1.6 milion qytetarë. Kjo i bjen që gjithë qytetarë përthuaj se ka shku 2 herë në brenda shaj periude. Kjo i bjen që nëse analizojnë atjesht, 2 milion Kosovarë nëse kanë shpenzuar vetëm nga 50 euro, kanë shpenzuar rrëth 100 milion euro brenda kësaj periude. Ende nuk ka fillu sezona, ende nuk ka fillu sezona. Oferta e turizmit grek ka bërë që qytetarët e Kosovës të shkojnë në për hotele me oferta të mira, që janë all inclusive, si pas oferta turistike që po e fërën agencion, janë mesatarisht dikon dhe 50-60 euro. Dita. Kjo, po, brenda 24 orve, dhe kjo është shumë e lirë në krasim me Shqiprinë, po flasmi, kur në Bregdet nuk mund të gjesh në këtë ko një hotel vetëm me menxhezën, ndër 50 euro. Qartë. Ta Greqia është all inclusive, 50 euro, Shqipëria ka vetëm mëngjesin 50 euro. Në konkurencë ne kemi diskutuar që në turizëm Greqia ka qenë gjithmonë. Ka dhe infrastrukturë. Ka edhe vite që e një si sistem shumë herë më mirë, ne jemi ende në fillimet tona. Kështu që pajtona me thirin e ish krerve të, me thirin e krerve të... Po durë si me ndonë se do praktiset, Shahini? Nëse dojnë turista duhet të ullin fitimin, dhe Kosovare tash kanë mundësi edhe shtetin Kroat, që edhe shtetin Kroat ka qenë njën nga shtetet të cilët në kaluarën është vizituar shumë, dhe kjo po mungon një ofert e lirë nga Shqipëria, po ashtu mali zdi ka qenë në Kosovë ka bërë një ofert të lirë, por prapë se prapë fluksi i vërshimit të turistëve kosovarë ka Greqia dhe vend të tjera të bashkimit e Europian është në rritje siper. Nëse themin që brenda 5 muajve kosovarët ka shpenzuar rreth 100 milion euro për në vetëm në Greqi, atëherë brenda këti viti mund të shkonë shpenzimet e qytetarëve që kanë shpenzuar në Greqi 300 milionerë.
Mbi 300 milion euro. Sa mendohet që mund të kapet numri i turistëve nga Kosova në Greqi? Nga Kosova ne mendojmë që nëse do të vazhdoj ky fluks, nga Kosova mund të trafishohet numri i qytetarëve në 6 milion. Kur kjet parasysh se tash edhe pak vetëm fillojnë të vinë edhe diaspora shqiptare. Kosovarët janë qytetarë të cilët mes dhe presin të vjen fund java për të planifikuar dhe për të dalë dikon. Kosovarët nifen si njerëz që dojnë të bëjnë shopping, dojnë të arktohen me familje dhe kjo vazhdimisht ka ndodhë dhe pëndodhë për çdo vikend. Po, shumë, nuk e di, të paktën, se po, është trefish, Flori, 1.9 popullësia të shkojnë në 6. Po, po, pse jo, se ka edhe që kanë pasaportën e Kosovës edhe janë në emigrim, kjo nuk ka asë një lojë, edhe normalisht ajo, ka një ndikim sajnë. Durësi doja t'ju pyesja, po braktiset nga Kosova? Jo vetëm Durrësi, por në gjitha vendet turistike. Ta marr shembull në Durrës gjatë vikendit, nëse çfarë do hoteli, qoftë me 3 yje, qoftë me 5 yje, nuk mund të jetë nër 50 euro vetëm fjetja. Dhe ne në takimin e fundit, kër e kemi pasur me personat përgjegjës të hotelerisë shqiptare, ne i kemi paralajmëruar kështu, ata kanë bërë në fakt një ofertë që nëse kosovarët vinë në hotelet tona, ne do t'ja paguajmë autostradën atë 5 euro që ekziston atje në Kalimashi, por ajo është një ofertë e vogël në krahasim me ofertën që po e afrojnë vend të bashkinëve. Nëse shikojnë e Spanjën, ta marë shembol, lëtërimet nga Tirana, për në Spanjë, nga Prishtina dhe në vend të tjera, me një ofertë për vikend është shumë e lirë, qoftë edhe ultimi, qoftë edhe akomodimi, dhe kjo... Po më lirë se jugu i Shqipërisë? Spanja krasimish me jugun, pra mund të krasim Spanjen me jugun e Shqipërisë, me Durrësi nuk për krasojmë, më lirë Spanja se sa jugu? Nuk e, në kësoj radhe nuk po shikojnë krasim, po po shikojnë se si të shkojnë të vipitojnë vend ku s'kanë qenë. Qartë, që jërë kanë qenë të kaluar, po. Po, ne në të kaluar në këto vende kanë qenë të preferuara për neve, por... kanë qenë të ndaluara tashë shumë vite dhe tashë kur janë liberalizue tregu i vizave, atëherë kosovarët po kthehen atje ku kanë qenë dhe prapë se prapë ta do të kthehen në Tiranë, do të kthehen në Shqipëri, por oferta duhet të jetë ofertë që vërtet është konkurruese dhe ofertë që ofron më shumë dhe është më lirë se sa vendet e tjera. Ta bëjmë edhe këtë analizë. Për shembull, turizmi turk është një turizëm që merë shumë vizituar nga këtë bota, po ashtu edhe nga Kosova. Greqia ka marë si model Turqin, dhe tash edhe Turqia është në krizë për i Kosovarët, sepse Kosovarët përgjedhin në Greqinë si destinacion që nuk e kam vizituar në kote gjatë, kurse qmimet janë po thuaj se të një. E kuptoj, mirë për ta diskutuar pak edhe me Guri, ka abuzime ndaj turistëve në Greqi, pra flitet, ka temat të tila si puna, si që po e përmënd të edhe Shaini, që Shqipëria po bëhet e shtrejnët, pra Shqipëria po bëhet e shtrejnët në ofertën e saj, krasuar me Greqinë. Dhe ndoshta edhe kjo ka qenë për shkak të akumulimit të shumë viteve, abuzime me turistët e Kosovës, abuzime me turistët e tjerë, mos artë një uaj në restorant, sepse çmimi do dyfishohet, pra nuk e kanë bajtur atë standardin e tyre. Në Greqi ndodhë kjo? Në Greqi ka ndodhër, por dinamika e këtëre fenomenave shumë minimale, shumë e vogër, pasi shumë herë luftuat edhe vetë institucionet greke nga kontrolet që ata bëjnë. Në Shqipëri do të kundër tash, Shqipëria është akoma në fillimit e saj të zhvillimit turizmit dhe është normali që të ketë fenomene të theksuara të kësaj natyre, sepse ka qenë në munges të atimi që dojë institucionet në Shqipëria këtë munges. Po të shikojmë raset kaluaren që kanë qenë shumë të ndjeshme për opinionit, që ka qenë aksidenti me motoskafin për të fështetë të policis, apo kontrolet e munguara në
infrastrukturë, në shërbimin, në ushqim, në hoteleri, gjithë në qërtuar e akomodimit, gjithë ato kanë atë dopsin cilë të regojnë një pavarësi të biznesmenëve Shqipërisë, cilët nuk kanë djenë kontrol të shëndetit. Sa të Greqia do sekundër ta. Greqia ka shumë herë më zhvilluar, ka shumë herë më tepër kontrol dhe sërzet dhe profesionalizm në këtë aspekt, sepse në fund të fundit Greqia e ka fituar tashmë atë eksperiencë madhe që cilën Shqipëria nuk e ka, që duhet të ka një indeks ndryshimi. Dhe këtë bashkëtarët ata nga Kosova e ndjejnë shumë një diferencë, siç e tha para folsi, që në Shqipëri ende shikohet si një turizëm, ta themi, patriotik, i cili nuk duhet parë të vështirë, duhet parë si një turizëm, sepse në fund kosovarët janë vëzhgjetar, vinë për të pushuar dhe duhet i gjithë rrjeti dhe infrastruktura e turizmit në Shqipëri ta shikojë si një klient i cili mund të shërbejë më të mirë me punëshme. Qofsh nga Kosova, nga Maqedonia. Po edhe që ka shumë shqiptarë që punojnë, që biznesmen, po ashtu në shërbim apo jo. Në Greqi kanë fjalën shqiptarë. Vitet e fundit ka një kthes të shqiptarë, më sa kthes. Nga vit 2014-2015 pas ndaloi rrjedhja shqiptare e riadresimit apo emigrimit tyre në një vend tjetër bashkëtinë evropian, një pjesë e mirë e tyre cilët patë një ekonomi, janë futur në pjesën e biznesit, kryesisht në turizëm, që është një sektor shumë i fuqishëm. Nga të gjitha e forma biznesit, duke fluar nga transferti, pra makinën me qera, nga akomodimet, nga hoteleria, e kështu me radhë. Kë kanë turistin kryesor në Greqi? Pra kush mbahet në mes rajoneve dhe shteteve flasë si turist në Greqi? Ka të bënë në Greqia një lojë plani statistikor të tjilë? Sigurisht, Greqia ka si fillim dhe objektiv kryesor fitin e turistëve cilësore, më të themi, kështu që janë kryesisht vendet skandinave, janë anglezët, janë gjermanët, holandezët, spanjolët, turqit kryesisht janë më të preferuar dhe ndaj dhe kohët e fundë kemi qasje tjetër me Turqinë dhe vizë të shpejt, pra ditore dhe rrufe, pasi shpenzojnë shumë, janë Amerikanët, Izraelitët, plus pastaj vëndë tjere, në Greqish brindë të tjivë, kërësish për vëndet tradicionale, më të themi kështu, të harkut ortodoxë, si që ishe serbët, por që nuk rezultuar produktiv, sepse ishe në shumë të shtrënguar, më të themi kështu në shpenzime, pra nuk ishe... Serbët nuk shpenzonin shumë në Greqish, e? Jo edhe nuk shpenzoni, por kërësisht po marrë një rast të konkret. Me tenda, me tenda, me camping. Ishën i Rodos është një ishën nga më të famës të botë. Po, Rodos, si dhja. Oke, ka një larmi qytetrimi cili ka një qytet vjetër që ka një civilizim europian, dhe dhejme është ndërtuar nga europian, nga templarë, pra ka një histori shumë të marë. Po, ishulli, të themi ishulli, ndajë të disa zona, që janë A klasë, B dhe C. Tani, ishu, të themi, qytetit vjetër, kështë në qytetit Rodosit, shkojnë turistë e vizitojnë, mirë po, ka një problem shumë të madhë. Në ishu, ka kaluar ajo të cia e madhë dhe kemi në all inclusive. Dhe pjesa mare e hotelerive, i shëtisin turistët duke i quar në vëndë shumë. Mirë po, në qytetit e vjetër, zdo që është më pagesë, pa nuk është free. Serbët ishtë vetëm të turistët cilë duke patur një në më të thimë një bëzullik në dorë, cili i veçon të ta për si shërbimet odhin klusit, mendonin që edhe të shërbimet falas dhe procesin papaguar dhe u kryoj një problem shumë papesa. Edhe në zonën e qytetit vjetër donin all inclusive. Ska në fajnë nga bëzullik u Flori, janë nga tuar. Po, pra po. Shikoj, e kanë gatruar Buzilikun. Shaini, sa para kanë sjell turistët e Kosovës në Shqipëri? Në vite, ka statistikat të tila? Prafërsisht, për shkak se kosovarët nuk janë vetëm ata që vetëm gjatë sezonës, kosovarët vazhdimisht gjdo ditë vizitojnë Shqipërinë, dhe janë qytetarë të shumët, ne ekonominë, ne si alianë kosovarët biznesit e kemë fokus edhe rritjen ekonomike, transakcionit ekonomike. Kosova ka rrëth, për shumë të vitin e kaluar, rrëth 420 milion euro ne i kemi shkëndime trektare me Shqipërinë, mësë shumë të ndë një herë që kemi pasë. Këto turizmi
këto nuk është fut turizmi, është fut vetëm modrat dhe shërbime. Po. Të cilat, por nëse analizojna gjatë 365 ditëve, ne kosovarët e kanë vizituar Shqipërinë mesatarisht dikon të 8 milion kosovarë. Do të thotë çdo kosovar ka shkuar më shumë se 4-5 herë brenda vitit. 8 milion kosovarë gjatë vitit në Shqipëri. Po, çdo kosovar pothuajse ka shkuar. E përkthyer kjo në para? E për pikërisht këto dashka ta them, e përkthyer kjo në para. Kosova mesatarisht brenda vitit të kaluara ka shpenzuar mesatarisht rreth 1 miliard euro në Shqipëri, në qoftë në blerje, qoftë në shërbime, qoftë në brenda vitit. Do mungojnë ca para këtë vit? Do mungojnë ca para këtë vit, zoti Shahini? 1 miliard euro, po. Se do shkojnë në Greqi një pjesë të tyre, e mirë. Ne po flasim për vitet e kaluara, që ka një analizë para prake, por për këtë vit ne nuk mund të flasim, sepse ende është një kohë kur duhet bërë analizë. Por Kosovarët vendin e vetë e konsiderojnë Shqipërinë, dhe tashmë Shqipëria, sikur që është një joni dhe mund të shkojmë dhe mund të bëjmë çka të dojmë, këtë vit po shkojmë dikun tjetër. Por edhe oferta shqiptare e hotelerisë dhe turizmit është ngritur shumë. Qartë. Dhe kjo duhet të rishikohet për arsye se në hotelet shqiptare gjatë sezonit nuk mund të kesh ofertë ndër 150 euro në një ofertë me menxhes all inclusive. Që është shumë. Që realisht janë shumë. E vërtet. Prandaj hapja e tregut, kjo është në mendon se cili pronar i hoteleve, se cili kafiteri, se cili qytetari i Shqipërisë që të ketë parasysh konkurencen. Po, është një thirrje mirë kjo që bëhet, zoti Shahin, dhe mbetet në fakt për të diskutuar dhe për gjatë sezonit turistik, kur jemi ndoshta edhe në ditët e para të plazhit, për të folur se si do të jetë edhe ardhja e tyre, statistikat etj etj. Faleminderit shumë që ju kishim. Po, për ta mbyllur, po. Të fundit, po. Po, dashka të them, oferta e Greqisë është oferta e është më lirë gjatë nëse merët si paket. Dhe kjo e ka bërë që të shkojnë shumë shqetarë. Kurse, ta marëm shambull, një kafe në Shqipëri është dikën rrëth €1.20 në varsi shku, kurse në Greqi është 2.50 dhe në 3.50. Jashtë hotelit. Dhe kosovarët e shikojnë edhe këtë. Prandaj, janë disa gjëra më të shtrejta, janë disa më të lira. Por, zakonisht kosovarët po i marrin pakot turistike dhe këto janë shumë të lira në krahasim me ne ju falenderojmë që ju patëm sot në bisedë, shumë e rëndësishme kjo temë. Faleminderit Guri, faleminderit Shahini, do shohim se çfarë do të ndodhë në fakt, sepse është vetëm fillimi, vetëm fillimi i qershorit, vetëm fillimi i verës.